إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد أفروني باك بلازنيمة پرپارا që të kenë vende dhe ta për mas Lezën dërum Falenderimi takon Allahu Subhane wa Ta'ala Prej ti ndihem kërkojmë dhe vetëm të kajmë bështetemi dhe vetëm për Allahut Azza wa Jall falje për gabimet tona kërkojmë. Atë që udhëzon Allahu askush nuk ka mundësi ta devijoj, dhe atë që lën Allahu Azza wa Jall në humbje në devijim askush nuk ka mundësi ta udhëzoj. Salatet, selamet, përshëndetit tona më të përzemërta, ja drejtojmë pejgamberit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij dhe shokëve të tij dhe mbar besimtarëve të cilët e pasojnë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Nuk mundemi të mbesim indiferent ndaj ngjarjeve dhe ndodhive dhe krizave që po ndodhin anëmban në botë e sidomos në vendin tonë dhe në trevat tona. Dikun me luftime, me probleme të shumta, e dikun tjetër me kriza financiare ekonomike, gjë që thuaj se për këto gjëra që do të ndodhin, na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në përgjithësi, nëse jo në veçanti, po në përgjithësi, po, luftrat e shumta, janë prej shenjave të ditës së kiametit, shtrejtimet po ashtu, janë prej dënimit të Allahut subhanahu wa taala kështu me rall, por në asnjë mënyrë nuk arsyetohet ai person i cili bën monopolizëm në ushqimet bazike të njerëzve, në ushqimet jetike të njerëzve dhe e keq përdor tregun. Lezëm dërum, para se të bisedojmë për këtë temë, jemi kundër panikës dhe krijimit të panikës në popullat, jo se po bëhet luftë edhe gjithë popullata në krizë dhe në panikë. S'po dinë se kahtja maj, shtrejtohen çmimet, depozitojnë mallra, miell, vaj në për shtëpijat e tyre, disi nuk po çuditem po të kishin vepru gjërat të tila gjeneratat e pas luftës, apo ata të cilët kanë qenë shumë të vegjel në kohën e luftës. Por ato gjeneratat që e kanë mbri luftën, depozituam edhe atëherë miell dhe vajra në për shtëpia dhe i lam armiqeve shtëpijat të mbushura me material dhe ikën populli, u larguan. Pa kur të bëhet lufta nuk kemë marat milin me veti, po të duhen parat me vete. Nuk po tha me ik, por në çdo moment paraja të duhet. Depozito në shtëpin të në shtëpin tënde atë sa ke nevoj, e mos t'i besojmë medjave të ndryshme, që për qëllime të ndryshme bëjnë panik në popullat. Popullit disi po harojmë ju mbështet Allahut Azza wa Jall në kohët e krizave. Po i mbështeten aftësive dhe mundësive që i kanë të tyre, apo të dikuj tjetër, nëse bëhet luftë, na mbron ai, na mbron ky shtet, na mbron ai dikushi, nuk dikush. Mbështetu tek Allahu subhanahu wa taala, mos e prish mbështetjen Allahut azza wa xal, që është një shtyllë prej shtyllave të besimit islam, mbështetu tek Allahu subhanahu wa taala.
e mos e prish këtë mbështetje duke u mbështetur te filani e falani. Por mbështetje të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. E nëse më pas të del dikush ndo një shtet me të ndihmu, apo mi ndihmu këti vendit, apo këti popull, apo muslimanëve, kuta që tjene për bot, atëra është të dhumti pre Allahut, elhamdulillah. Nuk e ke prish një jetin, nuk e ke prish besimin, jem bështet që nga filimi të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. E sa i përket monopolizmit që pëshohim dhe në lajme dhe në media dhe anë mban populli që përvërejnë për ngritjes e çmimeve të menjëhershme nga keshpërdorimi i gjepit të qytetarëve që disa oligark të caktuar të pasurohen edhe më shumë, të rvitin nga populli janë pasuru edhe mundohen në kohët e vështira përsëri edhe me shumë fishu pasurin e tyre duke u amar pasurin e popullit padrejtësisht. Kanë depozitu në për depo duke rrejt popullin se nuk kemi material, nuk kemi vaj, kurse nga ndërhyrja e organeve kompetente janë gjetur me qindra litra dhe me tonelata të, me mija tonelata vaj të depozituar. Së pari këta njerëz janë duke e mashtruar popullin, harami parë, po e gënjen popullin, po thotë se nuk ka harami tjetër duke pasë. Monopolizmin që është duke e bërë, duke e pri që mungit edhe më shumë çmimi, e pastaj me shit, me çmim të shtrejt, është haram, me hadithin e pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam, se a njëri i cili bën monopol, e ruan një mall, deri se të ngritë çmimi, e pastaj t'ja ushet tjereve, ky njëri është mëkatar, thot pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallam, me një hadith tjetër, është i mallkuar. Ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam manipulimin me materiale bazike jetike për popullin, sikur se mielli, vaji, sheqeri, gjë që njeriu nuk mundet pa këto me mbijetu. Kemi edhe materiale tjera që janë bazike dhe jetike në jetën e njeriut, nuk janë vetëm këto, e që nuk lejohet në asnjë mënyrë manipulimi me popullin dhe përfitime në këto kohë të caktuara. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot: kush u bllokon muslimanëve ushqimin e tyre, Allahu do ta godas me zgjeb, me zhug në gjuhën e popullit. Ja pra një dënim prej Allahut subhanahu wa taala për atë njeri i cili e keshpërdor pasurinë e popullit dhe bën monopol dhe u andalon ushqimin popullit. E dënimi i tij është ky, i përshpejtuar në dynja. Ka dhe haram e tjera që i fiton dhe ndëshkim në botën e ardhshme. Allahu Azza wa Jall na këshillon në Kur'an dhe thotë: Ja ejuhel ledhina amenu, la ta'kulu amwalakum bejnekum bil batil, illa an takuna tijaratan an taradim minkum. O ju musliman, o ju që keni besuar, mos e hani pasurit padrejtësisht, përveç se nëse është një tregti me pëlqim të ndërcjell mes jush. Vetëm këtë formë të lejohet. Vëllezër nderuam, pushtetarit ja ka lejuar Allahu subhanahu wa taala të ndërhyj kur ka bllokim të materialeve esenciale jetike për njeriun. Në ato kohra dhe ato vende ku ka monopol të ushqimit, i lejohet pushtetarit dhe kërkohet dhe është i detyruar
nga Allahu Azza wa Jell të ndërhyj në ato vende ku ka monopol, në ato depo të trektive të caktuara. Allahu Subhanahu wa Taala trektin e ka bërë të lirë. Një mall që nuk janë njerëzit, nuk varet jeta e njerëzve prej atij. Malli është i lejuar që njeriu ta shes atë sa don. Sepse nuk është gjë e domosdoshme për jetën e njerëzve. Kurse për gjërat që janë jetike dhe bazike në jetët e njerëzve, nuk lejohet manipulimi në çmim, nuk lejohet deponimi, nuk lejohet ruajtja. Aty ku janë të tjerët, aty duhet të jesh edhe ti, o tregtar. Dhe në këto momente të krizave, duhet pa tjetër që ti të dalësh në ndim popullit. Kjo është sadaka. Ne nuk po themi që ai mos të fitoj, ai ne të fitoj, sikur se që ka fituar edhe ditve tjera jashta krizës, ne ta merat përqindje, por mos ta shumë fishoj përqindjen dhe ti dëmtoj i besimtarët. E lusim Allahun Azza wa Jell të na drejtoj në rrugën e drejt, e lusim Allahun Subhanu wa Taala të na ruaj nga pasuria haram, e lusim Allahun Azza wa Jell të na uzoj neve dhe familjet tona, ashtu që shdon Allahu dhe pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Was salatu was salam ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin. Salatet, selamet, ja dërgojmë pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, lezër në derum. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka thënë, harami është shumë për nuk ka bereqet, ndërsa halali është i pakët, i vogël për ka bereqet. Qka të vynë ajo pasuri që ke të buar apo ka të buar ai tregtar, me qindra mija, e kurse nuk ka bereqet dhe i hargjon aty ku nuk duhet dhe aty ku Allahu Azza wa Jell nuk është i kënaqur, apo aty ku vetë nuk e shijon lezetin e asaj pasurie që e ka të buar. Shka i vynë ajo pasuri, kur Allahu Azza wa Jell ja dërgon dënimin këtu në dynja para ahiretit, e që i hargjon në ilaqe. Shka i duhet ajo pasuri, kur matë pasuri e fiton gjenimin Allahu na ruajt dhe e hum gjenetin. E këtu çdo besimtar dhe çdo njeri duhet të mendoj pak më ndryshe. Të mendoj ashtu që shka kërkuar Allahu Azza wa Jell. Të mendoj pak më afat gjatë se kjo dynja si me vujtje, si me kënaqësi kalon shumë shpejt. E jeta e përhershme është jeta e ahiretit, Allahu na boft prej panorve të gjennetit. Elusim Allahu na zaujel të na i falë mëkatet. Elusim Allahu subhanu talat të na uzojnë në rrugën e drejt. Elusim Allahu subhanu talat të na uzojnë neve dhe familje tanë në rrugën Allahu ta zaujel. Elusim Allahu subhanu talat që për mes neve të i udhëzoj dhe të tjerët. Elusim Allahu të na ruaj nga çdo e keqe, të na ruaj nga çdo fatkeqësi. Elusim Allahu subhanu talat që ata të cilët, ata armiq, që e dojnë të keqen e popullit tonë dhe muslimanëve, t'ju a kthej Allahu Azza wa Jell mbi ta atë të keqe. Allahu na ruajt. E kulli qawli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, wa aqimus salah, inni salatatan hal fahsha'i wal munkar, wa la dhikrullahi akbar, wa Allahu ya'lamu ma tasna'un.